Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi buxhetin e parashikuar për zhvillimin e zgjedhjeve parlamentare të 28 qershorit, që përllogarit një fond prej 7.3 miliard lek. Zërin kryesor në këtë fond e zë sistemi i survejimit me kamera, që aplikohet për herë të parë pas sankcionimit në kodin e ri zgjedhor. Synojmë nëpërmjet këtyre zgjedhjeve të sigurojmë standardet e kërkuara, synojmë nëpërmjet këtyre zgjedhjeve të heqim nga raportet e ndërkombëtarëve shprehje të tilla si edhe një tjetër shans i humbur për vendin. Administrata është treguar e përgjegjshme për të menaxhuar sa më mirë paratë e taksa paguzve shqiptar, por më duhet të them që gjithsesi buxheti është shumë i vogël nga buxheti 2005-s dhe më i vogël nga buxheti 2007-s. Rreth 1/3 e këtij buxheti do të shkojë për të përballuar pagat e mbi 41.000 komisionerëve të niveleve të ndryshme, si dhe punonjësit part-time që KQZ ofron në prag të zgjedhjeve. Me shumën e akorduar do të blihen gjithashtu edhe fletët e votimit.